Moderatora dhe gazetarja e njohur Aida Shtino ishte së fundmi e ftuar në një intervistë ku foli edhe për mbylljen e programit Njerëz të Humbur. Gazetarja u përlot kur u pyet për arsyen e mbylljes së emisionit të saj, teksa u përgjigj se është një gjë që ajo ende nuk e ka kuptuar dhe sot nuk ishte zgjedhja ime. Në adresë të emisionit janë denoncuar 4.000 raste dhe 1.600 persona janë gjetur. Emisionin e mbyllën, arsyen se di akoma dhe sot, herën e fundit u transmetua në RTS. Në puntatën e fundit, gjetëm 2 persona dhe nesër erdhi lajmi se do ta mbyllnin se nuk ka buxhet. Thoja, nuk ka mundësi, sepse të jesh në një televizion shtetëror duke bërë një detyrë publike dhe të të thonë se do të mbyllet emisioni që ishte aq shumë i ndjekur dhe kishte reklama. Gjithçka ishte okay. Dhe nuk e kom kuptuar edhe sot përse e kanë mbyllur, u shprek gazetarja në ABC në mëngjesit. Shtino shtoi se kur u mbyll emisioni ju duk sikur ju mbyll një portë, jo vetëm asaj, por të gjithë shqiptarëve që kërkonin ndihmën e tyre. Më është dukur sikur është mbyllur një portë, jo për mua, por për ata që se kanë më atë portë kur kërkojnë njerëzit e tyre. Publikimi i një rasti, shkuarja në çdo shtëpi të shqiptarëve, ndihmon të shumë edhe organet e policisë dhe ne si staf ta gjejm apo jo të gjallët person, u shpreh Aida. Aida Shtino u shpreh gjithashtu e zhgënjur nga mos mirënjohja ndaj saj dhe stafit të saj, ndërsa shtoi se mediat e harruan dhe ja mbyllën të gjitha dyert. Më mbyllën dyert është një punë 12 vjeçare non-stop nga mëngjesi në darkë dhe të paktën një mirënjohje, jo vetëm mua, por të gjithë stafin me gjithë ato korespondent që kishim në diaspor. Kishim të ndërtuar një kupol, të mbyllësh një diçka të tillë, se di. Kurse për mediat, më ka bërë një përshtypje, kudo që shkoja kam pasur një problem, më kanë harruar, e vetmja derë që më është hapur, është Fox News, përfundoi gazetarja. Duke folur për emisionin, gazetarja tregoi edhe idenë për Njerëz të Humbur, lindi pasi ajo punonte në Greqi në një emision të ngjashëm që konsistonte në gjetjen e njerëzve që kërkoheshin. Gjatë intervistës, Aida tregoi se nuk ka qenë të pakta rastet kur është kërcënuar dhe ka marrë urdhër mbrojtje. Ka qenë historia e një vajze 13 vjeç që kishte humbur në kombinat. Stafi më thot se kishin marrë një informacion se vajza ishte parë me disa djem në një lokal, lajmëruan policim. Rastisi një personi pa përgjegjshëm dhe thot, ç'a merreni me këtë? E nxjerrim këtë personazh të forcave, Shqiponja, e tha dhe live, i them, zotëri po të ndjekë gjithë Shqipëria, e dëgjon drejtori i përgjithshëm dhe vajza është gjetur brenda natës. Më kanë penguar disa herë, ka qenë rasti një shqiptare në Selanik, kishim një udhtim të vështirë. Më vëndoli se pronari kishte gishtë në zhduken e këti personi. Kur po ktheheshim nga Greqia në kapshtit, po në hapnin rrugët, sa hymna e po kontrollonin makinen, pastaj zbresi më poshtë dhe sërish del policia. Filloj sërish kontroli dhe i them kameramanit, ndis kamerën, më tha, ju kërkoni të humburit, por kujdes se mos humni ndo një ditë vetë. Ne e nxorëm bruto në ekran. Ka marrë asë kohë ministri, brëndë që më ndjeri Bujar Nishani dhe e kanë shkarkuar. Ka pasur shumë raste. Jam kërcënuar disa herë, por i kam bajtur brënda për të mos shqetësuar familjarët. Një tjetër rast, ka qënë kur kërkomnim një vajz nga Elbasani që e dinim si ishte trafikuar, po dilnin në sipërfaqe e gjëra që nuk duheshin publikuar. Të nesërmen, më vjen në zyrë një zarf, brënda në letër thuhej, se vajza është në të adresë, dhe ishte adresa e shtëpisë time. Në atë moment, kam kërkuar mbrojtje, tha mes të tjerash Aida Shtino.